Një jetë me ty, ky ishte trailer, ky ishte le të themi tregimi i shkurtër në lidhje se çfarë do të kenë mundësi miqtë ta ndëshojnë në pikërisht ditën e sotme në kinema, pra një film i cili të paktën në shijet e mia erdhi si komedi dram, një komedi satirike, të paktën me çfarë pash edhe nga posterat. Ne kemi skenaristin edhe autorin në fakt të kësaj komedie si dhe regjizorin Erjon Kave. Mirëmëngjes Erjon, kënaqësi të kemi në studio për herë të parë në fakt, po shpresojmë na vish më shpesh. Po priti shumë kënaqësi. Priti një herë ta përfundojmë bisedën, do të thotë jashtë gjendet mirë për shumë. Prezantojmë edhe aktoret, jemi me Ajsi Xhaxhaj. Mirëmëngjes Ajsi, kënaqësi do të kemi edhe ty për herë të parë në studion tonë. Po dhe ti me siguri do ta kesh. Jo, ti nuk të duam. Mos hajde më, mos hajde më, nuk ka problem. Përkundrazi, jemi dhe me Cindy Leka, po ashtu aktore. Mirëmëngjes, Cindy, kënaqësi të kemi. Shumë faleminderit. Një kompliment se nga traileri duke një film shumë interesant, na bëri kështu për vete dhe un pata kuriozitet, sidomos edhe sepse janë produksione shqiptare ku ne me siguri Erjon do ta gjejmë veten, ë? Është realiteti shqiptar që besoj që po, domthonë bëhet fjalë për jetën bashkëtorë, por është çik më gjerë, bëhet fjalë për jetën në çift. Ashtu si traileri edhe filmi ikën, jo, është komedi satir. Doon që të kesh një komedi të mirë, unë paktën kështu e kam parimin tim, duhet të ketë dramë brenda. Nëse nuk ka dramë, doon nuk është komedi, është sketch. Kemi parë shumë, shohim shumë sketch-e sot. Por komedia e mirë, siç ka bërë Chaplini, filmat mirë që kanë pas dramë brenda, po për të qeshur. Patjetër, po nuk pati dramën, nuk është komedi. Si në ndjen? Molieri për shembull ka pas drama shumë të forta, por është komediani më i madh të gjitha kohërave. Nuk ka dramë, është, domthonë ka dramë sigurisht, por situatat janë komike, është dram satir, nuk luhet komedia. Se ky është keq kuptimi i madh. Çfarë flet filmi Erjon? Për jetën bashkëtorë, për jetën çift, le të themi, se si ata martohen me njëri tjetrin, nga dashuria e madhe që kanë për njëri tjetrin, i propozojnë martohen dhe pasaj shohin që jeta bashkëtorë nuk është ashtu siç duket. Fillon sherri për telekomandën, për kolinozin, për sapunin, për këto gjërat e vogla. Për fëmijët besoj. Jo, fëmijët janë përpjekur mos i fus, domthonë si një shkak për t'i bashkuar këta. Por kam mbajtur vetëm marrëdhënien mes këtyre të dyve, u ndodh një keq kuptim dhe gruaja mendon që e tradhon. Sa do thosha që ai s'e morën vesh ish bashkëtorja, e morën vesh po si. Sekretaria është vajza e fotokopjes, sepse personazhi kryesor punon në një redaksi radio dhe aty bëhen kështu fotokopje. Dhe kjo ka dyshimin që e tradhon dhe pastaj njerëzit le të vinë vetë ta zbulojnë sonte. Nëse është e vërtetë apo jo. Në Cineplex në orën? Në orën 20. Sonte dhe vazhdojnë gjatë gjithë javës. Nuk është sot për me të ftuar special? Sot premier, po është. Por ka edhe një sallë tjetër që do të shfaqet. Okay, pra nuk është më të ftuar special se do të ishim ftuar edhe ne. Është. Unë jam ftuar. Ti je më qartë. Është të ftuar special. Edhe ti e ke ftesën te mua. Po. Jeni të mirë pritur. Okej, dhe atë rikthesha tek Ajsi. E ke nisur me aktrimin të pakën në botën time, po diskutonim edhe kur ishin kamerat e figura se ne jemi që për periudhën sa Agon Channel, të pakën në syrin tim e re dhe ndoshta si fëmijë, që fëmijë. Ndoshta si një hobi, ndoshta që mund transformohej në një profesion. Sot tani më je në rolin e aktores pasi ke bërë shumë produksione. Flasim pra për këtë që sapo realizove. Në rol gruaje. Ndryshe edhe nga sportiviteti që ti ke në të përditshme, nga mosha. Po, edhe të mendosh që un kam qenë shumë e re kur e kam xhiruar këtë filmin. Edhe në fakt un kam shkuar për të bërë rolin e sekretares, por pastaj mora një propozim nga Erjoni edhe nga Tan Kazazi, producenti, që të bëja një audicion tjetër në lidhje me rolin kryesor. E bëra dhe çuna të thanë, ok, ai si e gati të ta provoj, sepse ne na pëlqen edhe ishte sfidë më vete kjo, po që me grimin, me pjesën e kostumografisë, besoj kemi arritur diçka. Jam bër pak kështu si në rolin e gruas. Si isha në rolin e gruas së rrë. Sigur. Domthonë ajo që ndodh është që personazhet bëjnë nga dy role këtu, sepse tregon burri historinë e vet, vetë njëtën histori e tregon gruaja, po në variant komplet tjetër. Dhe janë dy linja paralele, po. Ajsi do më thëmë bënd dhe gruan e mirë, po bënd dhe gruan e grinjare, po themi, si mbas variantit të burri. Po ashtu, si e tregon a i. Edhe Cindy është një vajze e përullur, e përkor në variantin e bashortit, në variantin e kësaj pasaj Cindy është e vajza e përdalë që nga të smonë bashkë. Që është Cindy në të vërtet.
Më falë, nuk... Cila është Cindy në të vërtet? Cindy është pak nga të dyja ndoshta. Jo, do thoja që... Cindy jo, po aktorja, në të rrasë, si e ka personajin? Nuk kemi emra, në film asnjëri nga personajit nuk ka emra. Unë jam vajza e fotokopjes. A, pra nuk të rritemi kur në emra? Jo, nuk kemi emra asnjëri nga... O, sa gjeve çantë, kjo. Po. Gjeti e bukur. Roli im është pak problematik për çiftin, po që... Po themi më shumë gjëra që ti lëm për në kinema. Po je më i Cindy, je shumë problematike. Ja, dalin në rol. Dalin në rol direkt. Ja, po këta do të bëni. Si pasaj ti jam. Po të pyesim atë tjetrin, po të pyesim tani. Ai thotë se jam okay, jam shumë mirë. Ashtu vazhdo. Çfarë thotë personazhi? Ai thotë se unë kisha ndor atë vajzë, por nuk doja që ta shfrytëzoja, domethënë për Do thrasia Erion? Ja, ja, mos e keni spoiler tani. Shikoj, në Cineplex mund vish dhe ta zgjidhësh. Si u njohët me rolet, si u njohët me skriptin, kur e lexuat për herë të parë, cilat ishin ndjesitë? Besoj se aty fillon prezantimi i parë, apo jo? Po, për mua në fakt ka qenë pak e sikletshme, se unë nuk kam asnjë eksperiencë, dhe atëherë kam qenë 19 vjeçe, kur gjiruar filmi. Po flisni kështu si kur ka ndodhur 500 vjetë për para, po, ka ndodhur 4 vjetë për para, nuk e më pak. Ah, okay. Do me ka qenë një kohë, më falë, si ndjerë. Po, s'ka problem. Ka qenë një kohë ku ne ishim paqe, komplet. 2018. Erdi tërmeti, erdi pandemia, të shi është situatë kretë tjetër. Në atë kohë nuk ne i prisë e menja si mund t'ishe sot. Do më pot në thoshtë njëri që do rini me maska, apo do shtrendohet, ku di unë... Nuk dhe e logikonim të të shmimet, nafta dhe gjitha... Shporta bazë. Nuk na e prisë e Nuk e mendonim. Do thot 4 vjetë për para ti ke bërë audicion? Po, kam bërë audicion, po. Në fakt, nga tani e pash këtë vëndin për të aplikuar, që ishte hapur, bërë audicionin, në fakt, shkuam të dyja me Aisin. A, jeni shohë që... Po, kemi mbaruar universitetin bashkë. Edhe shkuam të dyja, unë bëra aplikim dhe audicion për vajzën e fotokopjes, pas taj Aisi u përzgjodhë në rolin e grua, su që të dyja morëm... Morëm nga një rol. Po ka qenë eksperiencë shumë shumë. Do kishe qef ti ishe bashkëshorti apo fotokopja? Jo, absolutisht. Unë për atë rol, për vajzën e fotokopjes shkova, kështu që aty qëndrova. Besoj rolin e gruas më mirë se Aisi, jo, absolutisht. Aisi si të Si erdi rënd kjo, Aisi, rolin e gruas. Jo, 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 si u njohë me skenari, kur u prezentove, kur fillove ta lexoje se për çfarë fliste filmi? Unë kam thënë, unë kam shkuar aty vetëm prej sindit. Nuk e di afare që ekzistonte ky audicioni, kur kam marrë vesh titullin e filmit, fillova të googloja pak a shumë, edhe aty pa që Erioni e kishte hedhur më përpara në Teatrin Kombëtar. Pra ishte një shfaqje e prezantuar me publikun. Ishte një shfaqje e prezantuar më përpara. Dhe thash, okej, unë do iki për rolin e sekretares edhe fillova me atë pjesën time në shtëpi. Qa mund tjetë, si mund tjetë skenari, po. Dhe kur shkova, unë njoha me skenarin, të vetëm vajtës fotokopjes, më pas i bërë audicionin e dytë për gruan, aty thash, okej, ky është një film që... Atë në gjante, qëfar po ledzojme, falariola? Atë në gjante, kure ledzojme rolin e gruas? Sa ishte një gjithë që të rinte, ose the, wow, sa e vështirë? Më rinte shumë mënyra se si më shë burri mua. E vrikë shme kjo. Ta shojnë sot se si e koncepton ti. Erion, si për zgjodhe aktoret? Apo dhe aktoret? Ka audicion, kemi bërë audicion të hapur... Ka në ardhur shumë vajza, shumë aktore, por mendoj që Aisi dhe Cindy ishin, dhe në i vinin fix atyre roleve, se dhe në gjithë ato që kanë qenë ishin goca shumë talentuara, pa diskutim. Por ka edhe atë gjetin e tipajit filmi, dhe në që ti do atë që ke ndërruar, është që ka ndër filmi, dhe në ti e shef, kush më duhet, kush është më e prafët. A kishe në një aktor të përcaktuar në mundjen tënde, kure shkru? Ja. Si jenimi? Këtë pytje të bëja? Po, këtë pytje të bëja. Unë e kam patur edhe në skenë këtë pjesë, në 2016, pasaj me ndova që... Aktor konkret, jo. Kisha Anjeli Zhëllim, por kam përshtypjen që nuk vinte. Urdra, më falj. Apo që folëm sot për Anjelinën. Kush i luante në 2016 në këto role? Unë atëre bëra një truk, ka qënë Romir Zalla dhe Suela Bako, që ishin qift në realitet, dhe vajza fotokopjes ishe Vilma Hodo dhe më vonë... Që dhe ajo në realitet u zbulua që... Jo! Dhe më vonë e Kapolina Gjonqi, rolin e vajzës fotokopjes, kemi bërë disa shfaqe,
ka qenë një shfaqje shumë e suksesshme dhe ne kemi pasi grup shumë të mirë, atëherë kemi kaluar shumë mirë me njëri tjetrin. Pastaj çfarë si mbajtën për filmin? Kjo është përgjigje shumë e gjatë, pastaj se të pëlqejmë ne, dohet të thjesht. Se disi u ka parë juve në trip do të shoh sot. Produksioni është i gjë tjetër komplet i filmit. Tani që është filmi të përfunduar, je i kënaqur? Po, jam i kënaqur, po më shumë i kënaqur jam nga fjalët e kolegëve, të cilët e kanë parë këtë. Kur flas koleg, domethënë nuk po flas për miqt apo për njerëzit që duam të bëjnë qefin, po njerëz të cilët unë i besoj që mund të jenë dhe kritik. Me filmin dhe më kanë ardhur kritika vërtet shumë të mira. Dhe shpresoj që mund të bëj një paralelizëm, unë nuk e kam parë filmin, por për të dhënë shembull tek publiku. Nëse shohim dhe rishohim sot filmin Gladiatori, i famshëm Gladiatori me Oscar, është një film që është plakur jashtëzakonisht shumë mirë. Ti këtë vepër e ke realizuar në 2018, kanë kaluar 4 vjet. Në thonjza, si është plakur këto 4 vjet filmi? Vazhdon të jetë aktual apo nëse do kishe pas mundësi ta rikorrigjoje, do kishe bërë diçka në lidhje me aktualitetin? Tjetër, vepra nuk mbaron kurrë, domethënë po të rish, absolutisht nuk mbaron kurrë. Një jetë po të rish nuk. Por pra do kishte gjithmonë, do kishte gjithmonë gjëra për të korrigjuar. Diskutohet, nuk diskutohet. Qofse një krijues thotë që unë nuk kam nevojë ta korrigjoj se kam gati ashtu, nuk është krijues. Favori i teatrit për shembull ky është që ti natë për natë mund ta korrigjosh një batutë, një situatë që ty të pëlqen. Kurse filmi është fiksion, domethënë po u fiksua, ngelet atje. Unë mendoj që filmi nuk do plaket sepse jeta bashkëtorë do vazhdoi, është një institucion që do vazhdoi. Pra, do të ketë plakje të jashtëzakonshme të mirë, po. Lidhja mes burrit dhe gruas do ekzistojë gjithmonë. Mund mos duket koha e dur për këtë film, me gjithë të situata që po heqim. Me gjitha të them që koha për artë është gjithmonë. Dje për shumë në Kjev, doli Filharmonia e Kjevit dhe luan të Beethoven edhe ati ishtë diska jashtëzakonshme. E vajza vogël që këndon në Bodrum. Do më thënë, njerëzit ka nevoj shumë për artë, ka nevoj për emocionet, për të ndërruar, për emocionet, për shpëtuar shpirtin. Ajsi, sa kanë rënë tabut në aktrim? Se ne vedem në trailer të pam që kishë shkëmbeve puthje me aktorin kryesor disa herë, me Dritanin, apo jo? Dritani ishte aktori kryesor Arbana. Po. Shkëmbeve puthje, kishte skena të saktuar, e që duket sikur për shoqërinë shqiptare dal nga dal, po hynë në një proces normal dhe nuk janë më tabu. Nuk është se e kam patur në njëherë problem këtë pjesë. Por derisa kemi kamera përballë, kemi 20 veta pas kamerave, neve thjesht bëjmë punën. Është proces, është proces, po. Shiko, puthja gjithsesi është një gjë intime, pavarësisht që është pjesë e profesionit etj etj. Është e sikletshme? Varet nga kë puthja. Jo, nuk e kam fare siklet. Se kam fare siklet. Unë e shoh partnerin tim në film thjesht si diçka që duhet bër. Njëjt si një ekonomiste, njëjt si një sekretar, pra, një profesionist. Si një ekonomist e puth shefin, për shumë. Jo, si një sekretar që punon në kompjuter, në zyrë. Si në po për ty si ka qenë. Po im shojmë gjërave që mund të ndodhin në film. Për mua pak e vështirë fillimi, se duhet përballesh. Ti ke kështu skena, le të themi? Jo, kam qenë vetëm në një reklam më e vogël, po jo. Jo, po flasim për këtë film, ke skena. Po, patjetër kam disa skena, por nuk do them shumë se po fillova të flas pastaj çfarë mbeti për të parë. Magjia, po. Po, po që edhe un kam pas ato sikletat e mia të vogla, po besoj janë siklete që i burojnë aktorit për së brendshmi apo janë siklete që i vinë nga trysni të jashtme sipas jush? Shiko, un do thëja më shumë për mua, po. Duke qenë që s'kam eksperiencë, do thoshe isha më shumë ndihesha përgjegjëse dhe doja që çdo gjë të shkonte mirë. Domethënë më ishte besuar ai rol dhe kisha më shumë përgjegjësi se sa sikletin e njerëzve rrotull ose sikletin se si të dukem në kamerë. Ishte më shumë përgjegjësia që kisha marrë dhe të dilja sa më mirë, domethënë. Ndërsa për mua është më tepër se çfarë mund thonë të tjerët, po që pak përbën rëndësi pastaj. Pjesa se sa seriozisht e marrun. Sa mund të ndikojë kjo në vendimet që ti merr për një rol të caktuar? Po ja fuskot. Të propozohet një rol ku ti je protagonistja dhe ke një skenë nudo integrale. Do të pengonte kjo, pra çfarë thot shoqëria për ta pranuar këtë rol apo jo? Është ndryshe të bësh një skenë puthje dhe është ndryshe të dalësh nudo pastaj, kupton? Dhe po tani nudo ka dalë dhe Angelina Jolie, ka dalë Brad Pitti, nudo ka dalë aktorët më të mëdhi, më të mëdhenj hollywoodian. Po pikërisht po ç'do të thot kjo? Ndërsa këtu nuk mund ta marr përsipër dot një skenë nudo, mund të marr përsipër një puthje, mund të marr përsipër një. Më lejo të lutem ta vazhdoj me një pyetje me regjisorin. Kompleksiteti i një gjeje të tillë, pra një nudo integrale në ekran,
i bën aktorët që të kenë refuzime. Ndërkohë që po tapësh rrjetet sociale, pjesa më e madhe e aktorëve dhe aktoreve shfaqen pothuajse nuto në rrjetet e tyre sociale. Ku? Cilët aktorë? Instagram. Dhe shqiptar, vajzat për shembull gjatë periudhës së verës janë me rroba banjo, nuk është se kanë problem, po në film me rroba banjo. Jo, po flasim do nudo. Nudo, me rroba banjo. Nuk është... Un kam edhe një skenë në vask aty dhe nuk është. Domthon të lirë ta të liron. Sa beson që këto tema tani nuk ja vlen më as për të diskutuar në një realitet si ky jeni? Jo, nuk duhen diskutuar, ai është një profesion, aktrimi është profesion. Jo, duhet, po arrin më si tema për të diskutuar apo shoqëria shqiptare është emancipuar aq shumë saqë tani nuk të bën më as përshtypje. Shoqëria shqiptare shikon filmat Hollywoodit, shikon çfarë do qefi, i shef të gjitha. Po, problemi më tepër është për aktorët, sepse aktori edhe kur bën një puthje apo do dalin nu do atje, nuk paguhet si ata. Ata domon aktorin, ai si do dalin dhe patatin nesër në pazar, më fal se po e banalizoj, ëh. Je, po e banalizoj, do e shohin, do e ngacmojnë. Por sa ndej nuk ekzistojnë këto gjëra. Pra, po flet për kapacitetin ekonomik që ka një film i madh. Po flas që nuk e di nëse do rrezikoja aq shumë, por mund të rrezikoja në një projekt shumë herë më të madh. Pra me 1 milion euro pagesë e ha turpin, pak më kollaj. Po nuk është turp, po nuk është turp, është pjesë e artit, ajo që po diskutonin pak më parë, mbetet pjesë e artit. Erion, si ka qenë energjia në këtë tash un du t'i falenderoj të gjithë, po janë shumë, po kryesorët doon Tan Arbanën që është aktori, dy gocat Sindin dhe Aisin. Dua të falenderoj shumë drejtorin e fotografisë që ka ardhur nga Australia, Shane Kavanagh, ka bërë një punë të jashtëzakonshme, po ta shikoni. Gent Rushin. Pse duhej që të vinte nga kaq larg? Ishte miku i ynë, e mori për sipër dhe ne kishim qejf që ta vinë, që ta sillnim dhe ishte çuni jashtëzakonshëm. Ishte fantastik. Gent Rushi që ka muzikën që ti e përmendë se si ndryshon gjatë pauzës. Stella Laknori që ka qenë kostumografia dhe skenografia e pjesës, me siguri ka marruar të tjerë, po do të falenderoj Starë ka qenë producentin se dhe mbi gjithë ata ka vazhduar producentin se aty kollitemi të gjithë me memorien jemi çik kështu deficitar, po e qenë punë bukur absolutisht. Ne kemi xhiruar në një ambient të mbyllur për 2 javë, ka qenë shumë intensive. Por kemi kalu jashtëmas e mirë. Jemi kënaqur shumë. Ti keni xhiruar sa minuta zgjatë filmi? Filmi është rreth 80 minuta. Po, filmi plot. Po, për 2 javë. Po ka një ekonomi forme kështu si film me 3 aktorë, është çik më i menaxhueshëm, nuk ka skena masive, përveç 2-3 skenave në dasmës, po. Cilat janë çik masive, janë edhe eksterier, ishte një çik më të vështira për organizim. Kurse pjesa tjetër ka qenë interjer dhe ka qenë shumë e menaxhueshme. Po interjeri ka problematik fotografinë, siç e përmendëm më përpara. Jo, vjet ndriçimi dhe prapa, aty bëhet e bukur ai interjeri kur ka të bëjë me se ka drejtor fotografie që zgjaten shumë ndriçimi, Sheni ishte nga ato që më harrot të punë shpejt, sepse ajo është pjesa që vonon kryesisht më tepër. Aktorët ishin gati, unë besoj që i kisha gjërat në kontroll. Dhe ai si ke këtë gatë. Bësh dubla? Jo, direkt me të parë. Sigurisht, dubla ke bërë sa të duash, se duhet të jemi realist tani, duhet bëjmë skenën më të mirë të mundshme që filmi dalë sa më mirë. Zakonisht është e para. Italiani thotë bona la prima. Nuk është, nuk besoj se e kam tepruar, megjithatë kemi bërë dubla pafund sepse sa jemi kënaqur nga ndjesia. Për të çuditur për shembull, ajo që thua ti, për shembull skena e krevatit, që ishte one shot, domethënë është me një xhirim domun pa u prerë, plan sekuencë. Dhe kemi bërë gati 15 duble atje, wow. Sepse doja diçka dhe kemi mbajtur të parën. Është për t'u çuditur. E para ka një diçka që un nuk e doja, por në frymën e të gjithës ai ishte absolutisht ishte plani më i mirë dhe është dubli që është në film. Pra do ta shohim aty buona la prima, ashtu siç ka ardhur, siç ka ardhur. Sindi, për ty si ka qenë si eksperiencë? Ka qenë shumë e bukur, me ato vështirësitë e veta, po që e kam thënë... Më thua një vështirësi që ke patur.
Në fakt kam qenë në siklet pak, e kam thënë dhe më përpara që kam qenë në siklet për pjesën e vendosjes mikrofonave ose daljes para me të brëndshme ose kështu, kam pas shumë pavarësisht nuk kam skena për momentin e veshjes, ndryrimit veshjes, në shpejtësi dikush do të ndihmoj. Ka qenë pak i sikletshme, se më dukte gjë shumë e madhe. Mirë, edhe mosh tjetër, a? Po, patjetër. Po shifja ajsin thea halal ta bëv zotit. Unë me zi kështu, po që e fitove vetbesimin pas kësaj eksperiencë? Do të thënë është një fushë që tani më e kërkon, e do të pëlqente të qëndroje. Do të pëlqente, po, shikoj. Ndoshta jo me një rol shumë të madh, sepse don dhe pak mendoj përgatitje, jo vetëm talent ose dëshirë, po që me punë besoj që arrihet dhe bëhet. Erion, një kompliment për tre aktorët e tu. Vështirësia më e madhe është ishte që Tan Arbana ka marruar shkollën në Australi, unë ka marruar shkollën këtu. Aisin dhe Cindy nuk kishin një formim, si me thënë, akademik në këtë drejtim. Përshka që janë goca shkëlqyra dhe vërtet ndrisin atje. Problemi më i madh ishte për t'i unifiku këto tre shkolla, po themi. Shkollën time me Tanit, me Tajsit, me të Sindit dhe besoj që e kemi arritur dhe kjo ishte arritje më e madhe. Me sa duket vërtetësia është gjë më e madhe që ti mund të arrisë dhe është ajo që të unifikon. Po komplimente më thënë. Po pra, ti po prisja. Jam të vërtet pra. Është jo, e duaj komplimenti më i bukur për secilin. Është komplimenti më e bura sikletë jon, po për ty vetë ja tre herë. Po falimendon filmin, pa. Domthon i bëra komplimenti më të bukur, janë të vërtet të tre. Okej, okay, lëm katër. Nuk domthon po ti kap specifikisht, mund zgjatesh ai çik më tepër. Po fakti që janë të vërtet atje para kamerës, sigur, ti, ata jetojnë atje, në po t'i shofësh edhe skenat në monitor, po t'i shofësh duket sikur ti i ke vënë kamerat, jo sikur këta interpretojnë. Sigur janë atje të gjallë. Sigur është një reality. Është realitet. E mbajmë këtë kompliment. Ky është komplimenti më i madh mund të bësh aktori, po absolutisht. Po ja aktori se do praktikisht kjo. Që nuk do ta tani se po fillova unë tash si shikoj se ai si është gigante, shu do më thënë, zdo besoj njeri, do ashtu. Po vërtetësia është ajo që i ka unifikuar. Atë, rikujtojmë sot në orën 8, tek? Në orën 20, Plex. Cineplex? Cineplex, tek dhe QTU. Që do të thotë, do të kemi edhe javët në vazhdim, për prapë rritë rastetim? Dhe javët në vazhdim është filmin në kinema. Njerëzit të marrin telefonin, të pronotojnë, dhe do... Dhe ne i ftojmë të gjithë. Dhe do fillojnë të mendojnë. Ne me shumë pasërti i ftojmë të gjithë ata që janë duke na ndjekur këto momente që të shkojnë dhe të japin burime dhe të japin energji të mira edhe për materialet dhe produktet dhe produksionet shqiptare, sepse shumë nevojë kemi edhe për produksionet e tilla. Ankohemi shpesh që s'kemi filma cilësor, nuk kemi sepse ne nuk shkojmë në kinema. Po të shkojmë ne në kinema, buxhetet rriten dhe absolutisht edhe cilësia rritet. U kënaqa shumë që ju kisha në studio edhe unë dhe Arioni, ishit shumë të këndshëm edhe na e... Tani fol për vete, ku e ditë kënaqësi. Kur jashtoja unë ty. U kënaqa vërtet shumë që ju kishim në studio. Shumë faleminderit, kënaqësi. Faleminderit edhe në ditët në vijim. Shumë faleminderit.